refuzon sërish Ramën, kthen për rishqyrtim kuvent paketën antishpifje, shkel kushtetutën dhe lirinë e shprehjes, instalon censur. Lesha i ndalon policët të komunikojnë me mediat për ngjarjet kriminale në vend, paralajmëron drejtuesit për masa ndëshkimore. Tensionet në lindjen e mesme mund të ndikojnë për shtrejntimin e naftës në Shqipëri. Ekspertët i kërkojnë qeverisë të ndërhyjë në tregun e hidrokarbureve. Orët e gjata në punë ndikojnë negativisht në psikikën e njerëzve. Psikologët rekomandojnë shkurtimin e kohës, reagojnë qytetarët, më shumë punë, më shumë para. Pas qeverisë, Haradinaj lë postin e kryetarit partisë, por kryeministri do ta drejtojë AK-n deri në zgjedhjet e reja partijake. Mirëmbrëma nderuar shikues, do të jemi bashkë për këtë edicion qendror të lajmeve këtu në televizionin Ora. Do të vijojmë menjëherë me disa prej ngjarjeve kryesore. Presidenti Meta i ka kthyer kuvendit ta shtyquajturën paketën antishpifje, duke cilësuar shkelje të kushtetutës dhe konventave europiane. Presidenti argumenton se ky ligj nuk sjell rregullimin e pritshëm, ndërsa sipas tij kërcënon lirinë e fjalës. Nga sot, gjithë shqiptarët do ta dinë që kanë në dispozicion një instrument që ta vënë punë mbas vitit të ri se presidenti do na e kthejë para vitit të ri. Ditën kur kuvendi e miratoi paketën antishpifje, kryeministri e paralajmëroi vendimin e presidentit dhe ky i fundit nuk nguroi që ta kthente për shqyrtim në kuvend, duke e cilësuar si antikushtetues. Ky ligj për shkak të këtyre dispozitave shumë problematike, jo vetëm që nuk sjell rregullimin e pritshëm, por për disa çështje thelbësore ai bie ndesh me parimet e normat kushtetuese. Kreu i shtetit e cilësoi të patolerueshme delegimin e kompetencave të Këshillit të Ankesave në varësi të autoritetit të medjave dhe vendosjen e gjobave pa kaluar në gjykat. Në këtë mënyrë çdo operator që operon në fushën e medjes dhe publikimeve elektronike me të drejtën ndjej i kërcënuar dhe i pasigurt në ushtrimin e aktivitetit të tij, duke pasur në mënyrë të vazhduar frikën se për çdo shkrim apo publikim mund të ketë një ankesë e cila do të vlerësojë nëpërmjet kritereve të caktuara jashtë ligjit. Më tej, presidenti argumenton se ligji shkel të drejtën e lirisë së shprehjes së shtypit dhe të drejtës së informimit. Hyrja në fuqi e këtyre ndryshimeve do të krijojë një mjedis arbitrar dhe të pasigurt ndaj operatorëve mediatik elektronik për shkak të trysnisë dhe aplikimit pa kriter dhe subjektiv të masave ndëshkuese dhe shproporcionale që parashikon ligji i miratuar. Kreu i shtetit thotë se ligji i cili solli shumë debat por edhe ngjalli kundërshtit të organizmave ndërkombëtar, përveç kushtetues bie ndesh edhe me konventën europiane për të drejtat e njeriut, si dhe nuk është në frymën dhe parimet e vendosura në Deklaratën Universale të Drejtave të Njeriut. Pas vrasjeve të fundit, Ministri i Brendshëm Leshaj u ka kërkuar drejtuesve të policisë që të mos nxjerrin asnjë informacion që përbën sekretet i morë në media. Leshaj ka paralajmëruar edhe masa ndëshkimore për ata që do ta shkelin këtë urdhër. Ministri i Brendshëm Leshaj gjatë analizës vjetore të punës së policisë u ka kërkuar drejtuesve që të ruajnë sekretin hetimor. Kjo kërkesë e Leshajt ka ardhur pas ngjarjeve të fundit ku ka pasur rrjedhje të informacioneve. Në takimin e ditës së shtunë, Leshaj u ka kërkuar që asgjë të mos dalë në media. Marrë shkas nga dalja në media të materialeve procedurale, si në rastin e vrasjes në Rreshen dhe vrasjes në Paskuqan, ku dalin detajet të cilat jo vetëm që bëjnë sekret hetimor, po skandalizojnë opinionin duke interpretuar në çdo farë personi. Ju përsëris, asnjë komunikim me mediat për asnjë lloj argumentimi. Pasqyrimi i punës suaj do të bëhet nëpërmjet zëdhënësit të drejtorisë dhe drejtorisë së përgjithshme. Në çdo rast që do konstatoj, do filloj pa hezitim ecurinë e rënd disiplinore ndaj jush, me të njëjtin shqetësim për cilin e të vartësit tuaj këtë mesazh. Nuk dua justifikime për daljen e tyre, por ju përsëris të jeni të vëmendshëm për ecurinë. Urdhri i ministrit vjen pas daljes së pamjeve të vrasjes në Rreshen, por edhe detajeve nga krimi në familjen e Paskuqan. Vetëm në ditët e para të këtij viti janë regjistruar disa ngjarje kriminale, vrasje në Mirdit, Mallakastër, Tropojtë në Paskuqan, të cilët kanë rënduar bilancin. Ish-ministri i Jashtëm Ditmir Bushati është emëruar nga kryeministri Edi Rama si dërguar i posaçëm në OSBE. Në këtë pozicion Bushati do drejtojë presidencën e Shqipërisë në mungesë të Edi Ramës për çështjet më të ndjeshme.
Kryeministri Edi Rama rikthen Ditmir Bushatin në një detyrë të rëndësishme pas largimit nga funksioni i ministrit të jashtëm. Me marrjen e kryesimit të OSBE-s, Rama ka krijuar një postë të veçantë për ish kreun e diplomacisë duke e vendosur atë si të dërguar të posaçëm në këtë organizatë ndërkombëtare. Pozicioni që merr Bushati është risi në drejtimin e OSBE-s, pasi asnjë vend tjetër që ka patur presidencën nuk e ka parë të nevojshme këtë postë. Emri Bushatit është postuar edhe në faqen zyrtare të organizatës duke kryesuar ekipin i cili do drejtojë presidencën shqiptare në të gjitha fushat ku do të përfshihet kryesimi i Shqipërisë. Për shkak të angazhimeve të Edi Ramës në politikën e brendshme dhe ato rajonale me mini Schengenin si dhe me çështjen e negociatave, ishte parashikuar që përveç takimeve të rëndësishme, takimet e tjera të OSBE-s do të drejtoheshin nga ministri i jashtëm në detyrë Gent Sakaj, por ndryshe nga sa pritet për shkak të pakënaqësive me këtë të fundit, Edi Rama ja ka besuar këtë detyrë Ditmir Bushatit, i cili në pozicionin e ministrit të jashtëm në 8 dhjetor të 2018-s, në ministerialin e Milanos mori edhe besimin e 57 vendeve për të qenë pjesë e trojkës dhe më pas në 2020 të drejtojë OSBE-n, por vetëm 20 ditë më pas nga kjo datë historike për vendin tonë, kryeministri Rama bëri ndryshimin e qeveri për ta larguar Ditmir Bushatin nga kabineti qeveritar, duke e zëvendësuar atë me Gent Sakajn, i cili më vonë i kushtoi një betejë politike me presidentin, por pavarësisht rotacionit të qeveri, Bushati si deputet ka mbajtur detyrën e kryetarit të delegacionit parlamentar të OSBE-s, i cili një muaj më parë raportoi në Kongresin Amerikan gjatë seancës informuese për sfidat me të cilat pritet të përballet kryesia shqiptare e OSBE-s në 2020-ën. Gjithashtu ish ministri i jashtëm gjatë 2019-s drejtoi dhe misionin e OSBE-s parlamentare, por zgjedhet në Bielorusi. Greqia do të shohë censusin e vitit 2020 në Shqipëri si një test për respektimin e të drejtave të minoritarëve, të cilët kërkojnë që kjo të bëhet sipas vetë deklarimit. Mesazhin e dhanë përfaqësues të qeverisë greke në 29 dhjetorin e krijimit të shoqatës Omonia, ku Vangel Dule akuzoi qeverinë Rama se ka bërë hapa pas në këtë drejtim. Censusi i vitit 2020 është kthyer në një nga shqetësimet kryesore të Athinës dhe të përfaqësuesve politik të minoritetit grek në Shqipëri. I pranishëm në ceremoninë e 29 vjetorit të Omonias, mbajtur në Derviçian, përfaqësuesi i qeverisë greke Konstantino Vllasi dha mesazhin se regjistrimi i popullsisë do të dëshmojë nëse të drejtat e minoritetit grek respektohen. Por për kreun e PBDN-s Vangel Dule, Shqipëria që prej vitit 2017 bën hapa pas në këtë drejtim. Ndaj akuzat i ka direkte për ish aleatin Edi Rama, ndërsa duke shkuar edhe përtej qëndrimit të Athinës, i kujtoi se kjo mbetet kusht për integrimin. Është sfida e regjistrimit të ardhshëm të popullsisë, pas regjistrimit të dështuar të vitit 2011. Ende ligji i kritikuar nga të gjitha organizmat ndërkombëtar. Mbetet problematik. Grabitja e pronave nga qeveria, çështja e tabelave dëgjuese dhe vrasja e Konstantino Kacifa sipas tij ende e pasbardhur, për Dulen janë tregues të gjendjes së vështirë. Ende nuk kemi një relacion zyrtar edhe për vrasjen e Konstantinos Kacifas. Gama e problemeve të pjesëtarëve të minoritetit etnik grek në Shqipëri është shumë larg së qeni një realitet evropian. Ceremonia bëri bashkë drejtues të organizatës politike të minoritetit, politikan shqiptar dhe përfaqësues të politikës greke. Dhjetori i vitit që sapo kaloi shënoi rënje të konsumit të produkteve ushqimore nga qytetarët, krahasuar me dhjetorin e 2018-s. Instituti i Statistikave ka publikuar raportin, ndërsa kreu i shoqatës së industrisë ushqimore Alban Zusi e cilëson fenomenin shqetësues, pasi sipas tij ndikon negativisht në ekonomi. Në muajin dhjetor të vitit 2019, qytetarët shqiptar kanë konsumuar më pak se një vit më parë. Instituti i Statistikave ka publikuar raportin ku bën me dije se ndryshimi vjetor i indeksit të çmimeve të konsumit në muajin dhjetor ishte 1.1%, ndryshe nga një vit më parë ku dhjetori kishte një ndryshim prej 1.8%. Sipas kryetarit të shoqatës së industrisë ushqimore Alban Zusi, rënja e indeksit të çmimeve në dhjetor vjen për shkak të rënjes së kërkesës. Kjo tregon se tregu ka një problem, tregu po vuan për shkak të dobësimit të kërkesës, për shkak të dobësimit të fuqisë blerëse. Pavarësisht inflacionit të ulët prej 1.4%, për qytetarët shqiptar, çmimet e produkteve ushqimore vijojnë të mbeten të larta. Në bazë me rrogën që merret
janë dhe lardha. Edhe ushqimoret janë në krahasim, edhe nafta, se kemi shkuar, kemi parë, edhe robat, fëmijët do vishen se janë për shkolla. Shumë janë tek frutat edhe perimet, edhe produktet ushqimore, po veshja më bën fjalë. Edhe në muajin dhjetor, qytetarët kanë shpenzuar kryesisht për produkte ushqimore. Ishte e pritshme rritja e çmimeve, madje bizneset për ta suportuar, sepse me 14% është rritur çmimi i produkteve primare. Por kur shkon deri në produkte transformuar, deri te konsumatori, rritja shkon duke u zgjeruar, shkon duke u shtuar akoma më tepër. Sipas raportit të Instat, shpenzimet për produkte ushqimore pasohen nga ato për blerje, për mirëmbajtjen e shtëpisë e më pas për argëtim dhe kulturë. Përplasja mes Iranit dhe SBA-s mund ndikojë edhe në çmimin e naftës në vendin tonë. Kryetari i Konfindustrisë, Gjergj Buxhuku, në një intervistë për televizionin Ora, është shprehur se qeveria duhet të marrë masa që luhatjet e çmimit të naftës të mos e prekin vendin tonë. Stabilizimi i marrëdhënieve mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit është reflektuar menjëherë edhe në çmimin e naftës në bursa, ku të premte një fuçi naftë ushqit me $65, ndryshe nga e mërkura që shënoi një çmim rekord prej $71. Kryetari i Konfindustrisë Gjergj Buxhuku shprehet se rënja e çmimit lidhet drejt për drejt me konfliktin mes dy vendeve. Praktikisht kemi një qetësim të toneve, dhe kjo është pasuruar me njerë në tregun e çmimit të naftës. Buxhuku shprehet se edhe Shqipëria nuk mbetet jashtë hartës së rrezikut për sa i përket luhatjeve të çmimit, e për këtë i bën apel qeverisë që të ndërhyjë. Që të shikojnë ristrukturimin e tregut naftës, të mos ta lënë vetëm në dorë të grupimeve oligopoliste dhe të tipit kartel. Detyra e shtetit kryhet në mënyrë drejt për drejt nga autoritetet rregullatore, të cilat janë faktikisht të pranishme teorikisht, formalisht, por jo praktikisht. Pra duhet forcuar. Ka dhe mënyra të tjera, të cilat ne ja kemi rekomanduar ekzekutivit shqiptar, dhe për këtë mjafton të shikojnë shembullin e Maqedonisë. Buxhuku thekson se një rritje e çmimit të naftës do të ishte e papërballueshme qoftë për qytetarët, por edhe për bizneset, pasi sipas tij Shqipëria është një ndër vendet me çmimin më të lartë në rajon. Gjykata e Durrësit ka lënë në gjendje të lirë 10 personat e akuzuar për korrupsion me ndërtimet pa leje, ndërsa 7 të tjerë kanë mbetur në burg. Të 17 zyrtarët janë individ që kryenin funksione publike në policinë e shtetit, në punës të njësive administrative, IKMT-s dhe INUV në Durrës, Shijak dhe Manzë. Policët dhe inspektorët vendor të Durrësit, Shijakut dhe Manzës akuzohen se kundrejt pagesave që varionin deri në disa mijë euro kanë lejuar ndërtime të shumta pa leje. Me anë të kësaj skeme abuzive, ata shmangnin zbatimin e legjislacionit në fushën urbanistike dhe sigurimit teknik të tyre. Kjo veprimtari është kryer kryesisht gjatë vitit 2019. E djela ka përgjakur sërish rrugët e vendit. Një grua në Sarandë ndroi jetë si pasojë e shkëputjes së një masivi shkëmbor, ndërsa 7 persona mbetën të plagosur në 2 aksidente të ndryshme rrugore në Lezhë dhe në Pogradec. Një grua 52 vjeçare nga fshati Zmine si Lavadjas në Sarandë ndroi jetë pas ditën e së dielës, teksa një masiv shkëmbor u shkëput dhe e zuri nën të. 52 vjeçaria SF ishte duke kullotur bagëtit në ato momente, të cilat rezultuan fatale për jetën e saj. Por e djela ka qenë sërish ditë aksidentesh në rrugë, ku mbetën të plagosur 7 persona. Në aksin rrugor Lezhë-Milot, në afërsitë e urës së Drinit, janë përplasur 2 automjete. Si pasojë e përplasjes, ka marrë dëmtime drejtuesi njërit prej automjeteve dhe 3 pasagjerët që udhëtonin me të, të cilët u dërguan në Spitalin Rajonal të Lezhës për të marrë ndihmën mjekësore. Në Pogradec, në afërsitë e tunelit panoramik, nga përplasja e fortë e 2 makinave mbetën të plagosur 2 drejtuesit dhe 1 pasagjer. Të plagosurit mësohen se janë jashtë rrezikut për jetën. 2020 ka nisur me një numër të lartë aksidentesh, ku më i rëndi ishte në Tiranë, ku humbën jetën 2 kalimtar të rastit, pas përplasjes së 2 automjeteve. Shkak për këtë rezultoi mosbatimi i rregullave të qarkullimit rrugor.
Gjykata e Tiranës ka lënë në burg 34 vjeçarin Erdet Çapoku të arrestuar për vrasjen e kunatës në Paskuqan. Përpara togave të zeza, ai ka deklaruar se nuk mbante mend se si ka ndodhur ngjarja. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg pa afat Erdet Çapokun, 34 vjeçarin arrestuar për vrasjen e kunatës 38 vjeçare Enkeleda Çapoku në Paskuqan. Caktimin të ndaj shtetas i Erdet Mitat Çapoku, si marrë sigurime të darjes në burg, parashuar një 238 për përduzminar, i të shorë për responare të parashuar një të vrasjes për shkak të marrëdhënie familjare, parashuar një 79 përduzminar. Autori i krimit të rënd në familje doli para gjykatës i braktisur nga avokati dhe familjarët. 2 ditë pas ngjarjes makabre në Paskuqan që tronditi opinionin publik, ai u përvajsua në seancë me një avokat të caktuar nga togat e zeza. Gjyqtari Lazar Sallaku ka pranuar kërkesën e prokurorit Petrit Hysi, i cili kërkoi arrest me burg, bazuar në provat e mbledhura në vendin e ngjarjes dhe dëshminë e tij të dhënë para oficerëve të policisë. Gjatë seancës gjyqësore, Çapoku është shprehur se nuk mbante mend asgjë lidhur me aktin që ka kryer dhe nuk ishte në gjendje të rikujtonte ngjarjen hap pas hapi. Ai ka pretenduar se ka investuar për kunatën dhe mbesën, por ato nuk e kanë mbështetur. Nga ana tjetër, avokati i zgjedhur kryesisht nga gjykata Mariglen Meta kërkoi arrestin me burg për 30 ditë për Çapokun, deri në kryerjen e një akt ekspertimi lidhur me gjendjen mendore të Çapokut. Pasi u njoh me pretendimet e palëve, gjyqtari Sallaku vlerësoi arrestimin e tij të lishëm dhe lënien e 34 vjeçarit në qeli me afat të papërcaktuar. 34 vjeçari Çapoku arrestua të premten disa orë pas ngjarjes për vrasjen e kunatës Enkeleda Çapoku. Ngjarja makabre u krye orët e vona të së njëjtës në banesën e viktimës në sy të nënës dhe vajzës së saj. Në Dibër, rreshtet e para të Borës për këtë vit sollën edhe vështirësi, shumë mjete mbetën të bllokuara në rrugë pasi nuk ishin të përgatitur dhe të pajisur me zinxhir. Problematikat lehta pati edhe në Juglindje, ku u shënua fluks vizitorësh në fshatrat turistik të Dardhës dhe të Voskopojës. Dëbora e parë për këtë vit, edhe pse e paralajmëruar, i gjeti të papërgatitur qytetarët dhe institucionet në Dibër. Rreshjet me intensitet të lartë shkaktuan probleme e vështirësi. Disa dhjetra automjete mbeten të bllokuar në rrugët nacionale dhe ato rurale, pasi tentuan të lëviznin pa zinxhir duke penguar edhe borpastrueset. Situata bllokimi pati edhe në vendin e quajtur Kthesa e Melalit, ndërsa në disa njësi administrative trashësia e Dëborës raportohet se ka arritur deri në 15 cm. Në rrugë, qytetarët shprehen shqetësimin për mungesën e forcave të policisë, ndërsa u pan në gatishmëri disa mjete të kompanive që mirëmbajnë rrugët. Rreshtet e Dëborës janë rikthyer edhe në qarkun e Korçës. Në fshatrat turistik si Dardhë dhe Voskopoj, trashësia e Dëborës ka arritur nga 5 deri në 10 cm dhe kjo përkthehet në turist. Gjëja më e bukur që mund të shikoje nga një ditë, domethënë që ishte pa borë, pa asgjë, sot e mbuloi çdo gjë. Autoritetet lokale thonë se aktualisht nuk ka raportime për problematika. Rrugët janë të gjitha të hapura dhe qarkullohet pa zinxhir. Por drejtuesit e mjeteve këshillohen që të tregojnë kujdes për shkak të lagështisë në rrugë dhe rrezikut të ngritcave. Temperaturat e ulta të periudhës së festave të fundvitit gradualisht do t'ja lënë vendin motit me shi. Meteorologët thonë se masat e ftohta të ajrit po largohen nga vendi ynë, ndërsa nga e hëna temperaturat do të rriten. Pas disa javësh me temperatura të ftohta, duke nisur nga e diela, moti do të ndryshojë me rritje temperaturash dhe ndalim të rreshjeve. Në një intervistë për Radio Televizionin Ora, meteorologu Akil Osmani u shpreh se nga e hëna moti do të përmirësohet. Duke sjellë edhe rreshje të izoluara shiu në zonat qendrore dhe jugore, po ashtu do të kemi edhe rreshje në formën e rreshjeve të Dëborës në zonat veri lindore dhe lindore. Deri të mërkurën edhe temperatura do të pësojnë rritje, megjithatë brenda normales për stinën e dimrit. Do të kemi kryesisht gjatë ditës së hënë dhe në vijim do të kemi kryesisht kthjellime në territorin shqiptar, por sigurisht që te vrancësia do të jenë prezente. Deri le të themi mesin e javës pritet që kryesisht ditët të jenë të kthjellta, pa rreshje në territor. Kryesisht ditët në vijim do të jenë me mot me diell, megjithatë meteorologët shprehen se mëngjesi dhe darka do të shënojnë temperatura të ulta, duke sugjeruar që qytetarët të bëjnë kujdes me veshjen.
Rënja e temperaturave prej 2 javësh po shoqërohet me shtim të qarkullimit të virozave të stinës. Mesatarisht 250 fëmijë në çdo javë janë paraqitur në urgjencën e pediatrisë. Më shumë se 250 fëmijë në javë marrin ndihmë mjekësore në urgjencën e pediatrisë pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, pasi janë prekur nga virozat e stinës. Për radio televizionin Ora, mjekët pediatër thonë se kryesisht vegjëlet janë prekur nga infeksionet respiratore dhe paraqesin simptomat klasike. Nuk është një shifër alarmante, është normale për stinën kur jemi dhe për klimën që është në vendin tonë. Fëmijët paraqiten me koll, me hund të zëna, ka raste me temperaturë. Mjekët u bëjnë apel prindërve që të shmangin ambientet e mbyllura për fëmijët, ndërsa theksojnë se për ekzaminimet e para duhet i drejtohen mjekut të familjes. Këshillat që ne japim, domethënë është mbajtja në ambiente të ngrohta, evitimi i vendeve të mbipopulluara, domethënë i qendrave tregtare, i ambienteve që ka shumë njerëz, sepse këto janë infeksione respiratore që përhapen nga njëri në tjetrin me anë të kollitjes, së të shtimave, të kontaktit, edhe evitimi sa më shumë i vendeve të populluara. Bluzat e bardha sugjerojnë nënat që të ushqejnë fëmijët me ushqime të pasura me minerale, vitamina dhe fitokimikate, që ndihmojnë në eliminimin e mikrobeve dhe në forcimin e imunitetit. Të qëndruarit gjatë në punë ndikon negativisht në shëndetin mendor të qytetarëve duke shkaktuar stres dhe depresion. Për këtë psikologët këshillojnë të shkurtohen orët e qëndrimit në punë, por për qytetarët më shumë orë pune do të thotë më shumë para. Orët e gjata në punë shkaktojnë stres dhe depresion tek punonjësit. Psikologët shprehen se të qëndruarit gjatë në punë i bën më asocial qytetarët. Fokusi në oraret e gjata të punës përbën një shqetësim të madh tek punonjësi, duke filluar që nga fillimet e problemeve të çrregullimeve të depresionit apo edhe stres të vazhdueshëm dhe periodik në punë. Do të thoja që mund të kishte një ndikim më të mirë nëse do kishte një orar më të shkurtuar apo të shtunat e të diellat ose të shtunat më saktë mos kishte punonjës se cilët e detyrojnë punonjësit e tyre të punojnë edhe në fundjavë. Domosdoshmëria për më pak orë pune lidhet edhe me faktorë të jashtëm si klima apo temperatura. Shkurtimi i orëve të punës apo pushimi gjatë fundjavës do të ishin një hap i rëndësishëm që punëdhënësit të kujdeseshin edhe për shëndetin psikologjik të punonjësve të tyre. Nëse flasim për orët e gjata, të bën më pak social. Por qytetarët lidhin çdo orë të punës me pagesën, duke konvertuar çdo minutë në lek. Megjithse shprehen ata, pagat në Shqipëri lën shumë për të dëshiruar. Qytetarët punojnë shumë, edhe rroga është shumë e ulët. Pas kemi arrit këtë stadi Finlandës ne jemi 200 vjetë mbrapa Finlandës. Kur të arrim këtë stadi, kemi qeni e saj, mund të bëjmë në 3 ditë ne. Ma pak se të torë punë, për shemë, nuk majet as shteti, as familja, 8 orë punë. Këtu duke punu nga 10 orë dhe s'pja dalim dot. Programi për më pak orë pune në javë fillimisht është miratuar në Suedi dhe më pas ishte kryeministrja e Finlandës ajo që propozoi programin 4 ditë punë në javë me nga 6 orë, në mënyrë që të shpenzohet më shumë kohë me familjen dhe të dashurit. Pas dorëheqjes nga posti i kryeministrit në muajin korrik, Ramush Haradinaj njoftoi sot se ka hequr dorë edhe nga kryesimi i partisë të tij. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës tha në një intervistë për media në vendase Ekonomia Online se do ta mbajë detyrën pa kompetenca të plota deri në zgjedhjen e pasuesit. Haradinaj sërish e pretendon karrigën e kryetarit, por në këtë garë do të ketë edhe kandidatë të tjerë. Në zgjedhjet e fundit, partia e kryeministrit në detyrë në koalicion me Socialdemokratët dolaj forca e 4 më e madhe pas vetëvendosjes LDK-s dhe PDK-s duke marrë 13 nga 120 ndenjse të kuvendit. Pas shpalljes të rezultateve, partia po i nënshtrohet të zgjedhjeve të brendshme në degët kryesore. Pranimi i fajit për rrëzimin e avionit me 176 pasagjerë